Dolce & Gabbana e ka ngjitur muzën e tyre dhe është pikërisht Kim Kardashian. Pas koleksionit që Kim, 42 vjeçarja do të jetë imazhi i fushatës së re pranverë verë 2023. Një fanse markës italiane prej vitesh, Kardashian ka punuar me stilistën e saj në koleksionin e ri të frymzuar nga fama e viteve 1990. Partneriteti shkon më thellë se një truk i koreografisë. Për fushatën pranverë verë 2023 të Dolce & Gabbana, Kim Kardashian me pamjen breslënse ka theksuar stilin dhe thelbin e fushatës së brendit. E fotografuar nga dyshja e njohur Mert Alas dhe Markus Pigot, Kim Kardashian maniti në një seri fotosh bardhezi në madhështinë e një vile italiane të shekullit të 18. Me syrin e tyre të mpret për detaje dhe mjeshtëri, fotografët kapin elegancën sensuale, intimitetin dhe magjepsës për sezonin e Dolce & Gabbana pranverë 2023.